në fakt kishim të njëtën djesi në teren, e njëtën djesi si qdo li rezultati, por edhe sondajët tona, edhe sondajët fakt që ishin një pjesë publike, kishin të njëtën të njëtën rezultat, dhe nuk ishin një supëris për ne në fakt. E këtë zhvillimi ekonomik dhe infrastruktura që ndrojnë këtë prioritetet tona kërësore, zhvillimi ekonomik edhe përsa i përket përsa i përket potencialeve tona turistike dhe zhvillimit të ekonomisë turistike në bashkin e Elbasanit, ku diri parat sa vitesh në fakt konsideroj një tabu që një qytet industrial të kishtë dhe turizm. Në fakt, në për këtë për e bëjmë realitet, pasi kemi sërë investimesh konkrete, si do mos në zona tona turistike, në Gjinar, kemi filluar sheshën e Gjinarit, në Funar, kemi filluar për e këthejmë funari në një nga destinacionet kërësore të Shqipëris mesmes për sportet e natyrës, trega një e kemi, kemi të të në pështetur më kemi ujrat tonë termal, por edhe kalaja e është të shinga projekte tona kërësore bashkë me Automotoparkun që janë një potenciali madhë zhvillimor ekonomik për gjithë bashkinë e Elbasanit. Opozita normalisht e nisi që në fillim ka njësru në Elbasan ka zhvilluar një fushat të tërë, jo fushat zjedhore, të mirë fillë, po një fushat thashe themesh, lafesh, gjithë shkaja. Dhe që në fillim filloj me, me ha, përhapjën e lafëve në qytet, që nuk do jetë gledi kuretarë bashkia, pas më mbrapa doli që Elbasani është shqytur, pas më mbrapa doli që Elbasani, partia socialiste, po blenë votat, kur ndërko gjithë kohës kanë pasur sigurin dhe kanë dhënë të gjithë qytetarët të Elbasani të sigurin që ato ishqin fituas. Realisht, ta është një fushat në Elbasani, kemi gjithë një fushat shumë të mirë është një fushat qytetare, ku unë duhet të themë përveç ditve të fundit, ku pati një ndikim, në fakt, nga pjesa politike, drejtuse e partijës demokratike në Tiran, ka qenë një fushat shumë e qetë dhe shumë e mirë. Nuk është mbajtur mëndë njëherë që të kemi pasur një fushat ka të qetë.